Sekretari i shtetit Antony Blinken vlerësoi të mërkurën demokracitë qëndrueshme të Kolumbisë dhe Ekuadorit edhe pse vizita e tij në Ekuador përkoi me shpallin e gjendjes të si jashtëzakonshme nga presidenti i ri i vendit Guillermo Lasso me synimin për të luftuar dhunën e shkaktuar nga droga. Zoti Blinken e pranoi se në të kaluarën Shtetet e Bashkuara janë përqendruar më shumë tek trajnimi dhe pajisja e forcave të sigurisë, si dhe mbështetja e zgjedhjeve demokratike në rajon sesa tek rritja e mirëqenies ekonomike të njerëzve. No. This E vërteta është se ne shpesh kemi shpenzuar më shumë energji drejt forcimit të të drejtave civile dhe politike, si kurse zjedet e lira e të ndeshme, të cilat janë jetike. etike. Jemi përqëndruar të kësundimi i ligjit, liria e fjales dhe tubimit, dhe më pak të kësundimi të drejtave ekonomike dhe socialet njerëzve, si përmjërsimi standartave të punës, zjerimi i qasjes në arsimim dhe të kësërbimi du shëndetsor, duke ofruar mundësim më gjithë përfshirëse. Zotit Blinken ju rezervua një pritje e ngrohtë dhe në bokotat kolumbis nga presidenti Ivan Duque. Ky fundit është kritikuar pas vrasjes këtë vit nga forcat kolumbiane të dhjetra protestuesve antiqeveritar. Por si shtot për zërin e Amerikës Benjamin Gedan i qendrës Wilson, Kolumbia është një aleatë e rëndësishme e Shteteve të Bashkuara në rajon. States... Kolumbia është një aleatë e vjetër e Shteteve të Bashkuara në një rajon shumë të vështirë si Amerika Latine. Fëqinjë i saj Venezuela është një shteti dështuar dhe një diktatur të jetë shtypse. Si rezultat, rreth 6 milion venezuelian janë lerguar nga vëndi gjatë viteve të fundit dhe ndoshta gjysma e tyre janë vendosur në Kolumbi. Ngërë politik i politikë në Venezueli, cili u shëqyrua nga një kriz humanitare, ishin në krye të agendës në të dy andalesat e sekretarit Blinken. Si pa Zotit Gedan, kjo shpegon pjesër ishtë arsyet se pse Zotit Blinken u përqendrua tek nevoja urgjente në mbështetjen e demokracisë në rajon. Reality, Latin America... Amerika Latine po për përjeton aktualisht një krizë reale të demokracisë. Nicaragua, Venezuela, Kuba janë aktualisht të gjitha vende autoritare dhe vende si El Salvadori po shkojnë në këtë drejtim. Edhe Brazili ka dhënë kohë të fundit disa shenja paralajmëruese që shihen tek respektimi i gjyqtarëve të pavarur dhe institucioneve të tjera demokratike. Qeveritë nuk janë në gjendje të shmangin krizën e migrimit duke ofruar zhvillim ekonomik, Qka e bënë nëzitjen që Zoti Blinken po u bënë qështjeve që lider me demokracin, edhe më aktuale, a thot për zërin e Amerikës, Keith Mines, nga instituti i pashës në shtetet e bashkuara. The kind of në pjesë të tjera të Amerikës qëndrore, egzisto një loj demokracie që nuk funksionon si duhet, që nuk është në gjendet kujdeset plotësish për qytetarët e saj, gjë që qonë në kriza migrimi e të tjera zhvillime si këto. <fail> paruar demokracinë e dështuar të ajetit e cila është tërsisht jo funksionale. Zoti Mainz thot se Kina po përkra një model shumë të ndryshëm në këto vënde. Kina po shet një model të njashëm me atë vjetnames, duke thënë, mos u shetsoni a shumë për demokracinë, thjesht bëni të rektimene, siguroni një ekonomi me efikasitet të lartë e përjedhojmë më shumë projekte infrastrukturore dhe kjo është e mjaftueshme. Pra, pse të shetsohesh? pse të fiksohesh pas demokracisë. Sekretari Blinken thotë se Washingtoni nuk po përpiqet detyroj të detyrojë asnjë vend të zgjedhë mes Shteteve të Bashkuara dhe Kinës, por po kërkon të përkras standardet më të larta të mundshme lidhur me të drejtat e njeriut, si dhe kushtet e jetesës dhe të punës për të gjithë qytetarët që jetojnë në kontinentet amerikane.